Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! A bit studimi i fundit? Ja që farin do të trupi tuaj nëse pini kafe me stomakun bosh. Kafeja mund të ndikojë shumë në shëndetin e një dhe disa studime të regojë nëse. Nëse konsumoni kafe qdo ditë do të keni më pak rezik nga problemet të ndryshme por kjo duhet të bëhe gjithmonë në në kontrolin e sasisë se duhur. Kafeja përmban vitaminën B, riboflavin, vitaminën B5, vitaminën B1, vitaminën B3, folik, magnez, potasium dhe fosfor. Ndoshta nuk duket shumë, por konsumimi 3 dhe në 4 kafe me kafe në dit mund të përmbushëm një aftëmirë nevojën e duhur, për të marrë të gjitha vitamina dhe mineralet që përmban kafeja, por gjithmon të regohoni të kujdeshëm me mënyrën se zgjithni ta konsumoni atë. Ajo jep shpesh përfitimet të mëdha në trupin tuaj, por nuk duhet t'a pini kur keni stomakun bosh, dhe në mënyrë të veçant në mëngjes. Konsumimi kafes e zezë me stomak të zbrazët që në lëshimin e acideve, klori drike brenda traktit tuaj të tretës. Kurani diçka të rëndë mund të shkaktojë probleme të rënda në stomakun tuaj dhe kështu mund të shfaqë një sër çështje të ndryshme shëndetësore. Kur proteina nuk dekompozohet plotësisht, ajo mund të çojë në probleme të tjera si inflamacioni i zorrës së trashë, acrimë, madje edhe në probleme të ndryshme dhe sëmundje të zorrës. Andaj duhet të evitoni përdorimin e kafes me stomakun bosh. Nëse pini kafe çdo mëngjes, ju jeni një nga miliardat i të kafes në mbarë botën. Më shumë se 2.3 miliard filxan kafe konsumohen gjdo di, gjë që vërtetohet se sa populore është kjo pje. A e dini një aqë shumën sa duhet të konsumoni dhe si duhet të konsumoni kafe. Dëshirojmë të ndaj me ju disa fakte interesante rreth rrëdhpijeve më të njohurat të gjitha kohurave si që është kafeja. Dhe në fund të kësaj video ka një fakt bonus që do jo ju tregoj edhe pasojat e pirjes së kafes. Êshtë e pa mundur të vlerësohet fuqia e kafes. Kafeja vlerësohet shumë nga parametrat të ndryshëm dhe nga nuanca e si e pjekjes. Nëse pini kafe në mënyrë që të ndjeni të freskët, ju duhet të zgjith një kohë në durë kur duhet ta konsumoni. Ju mund të përcaktoni kohë në nivelin e kortizoli në trup. Shumica e njështëve ka në nivellet të larta kortizoli mes orës 8 dhe 9. Kulmi tjetër është nërmjet orës 12 dhe 13 dhe i fundit është nga ora 17.30 dhe, dhe i në 18.30. është të mirë të pish kafe pas i filoni të ndjenit të lodhur. Nuk rekomandohet të pjetë përsëri kafe nëse dëshironi të flini i gjumë. Duhet të tregojni të kujdeshëm me pirje në kafes. Ajo mund të përdoret në mënyra të ndryshme për të marrë fuqi për trupin tuaj, por tregoni të, të kujdesshëm mos e pini atë përpara se të shkoni për të fjetur. Ne jemi mjaftë sigur të sigurt se kafeja është një nga gjërat më të mira që ka jeta dhe na ja jo ofron ajo. Kjo vlen jo vetëm për mëngjesin, por në fakt edhe gjatë pushimit të mesditës. Ose pasi keni ngrënë një vakt në drekë të shishëm, një filxhan kafe do të jetë gjëja më e mirë që mund të provoni. Për shumë pre nesh është të vështirë të fillohet dita pa një filxan kafeje të mirë. Përvec se në ndihmon të zgjohemi është një përbërje e fuqishme që nëzit e energjin. Por a e dini se qëfar ndodhë me trupin tua i pini kafe gjdo dit? Ajo e fillon me konsumimin e përfitimeve të ndryshme për trupin. Studimet kanë të reguar se pirje e kafes mund të përmirsoj aftësine tuaj të të nëzënit, dhe të ndihmoj në përçëndrimin e trurit dhe të përmirësoj kujtese. Studuesit në Universitetin e Barcelonës kanë treguar se truri punon shumë herë në mënyrë efikase kur është në ndikimin e kafeinës, por kjo nuk dhe të thotë se duhet të exageroni përdorimin e saj. 2 deri në tre filxan kafe në barës të përfitimeve që do të keni do ju ndihmoj në të nëzis një aftësin e trurit por duhet të tregojni të kujdeshëm nëse keni intolerancë ndaj kafes. Nëse jeni i shqetësuar për shëndetin kardiovaskular, mund të provoni të pini 2 deri në 3 filxhan kafe në ditë. Studuesit kanë parë lidhjen midis aritmis kardiake dhe marrjes së kafeinës. Rezultati i cili u botuar në revistën mjekësore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mori në mbikëqyrje 230 mijë subjekte testuese. Ndër ata që pinin kafe regullisht, reziku i fibrilimit arterial ishte i dukshëm më i vogël se sa ata që nuk konsumonin kafe. Kafe ja ju bën më të lumtur. Një filxan kafe në mëngjes ju jep më shumë energji dhe ju ndihmon të zgjoheni, por a e dini se mund t'ju bëj edhe më mirë emocionalisht. Pirja më shumë se një filxan kafe në ditë redukton rrezikun e depresionit, falë antioksidantëve dhe substancave sipas studimeve ka rezik më të ullët për të prekur nga diabeti. Një studim në shkallë të gjërë zbulojë se njerëzi që pinë në 7 filxan kafe në javë, zvogëlloj në reziku në diabetit me të pak të në 50% në kreasi me njerëzi që nuk pinë kafe në javë. Ajo ju mbron edhe kundur problemeve të Alzheimerit. Shkenstarët italianë besojnë se kafeja je pe efektin optimal kundur kujtesës e përketsuar. Piktërisht një filxan kafe në ditë e mban Alzheimerin lart. Nëse pini kafe më shumë se kjo në doza të larta, mund të merrni efekte të kundërta. Ulëmtuesi tregoi nëse kafeina nuk parandalon Alzheimerin, por e mban problemin tuaj në nën kontroll. Ulëmtuesit amerikan zhvilluan një eksperiment mbi një numër subjektesh testuese. Ata ju dërzuan një filxan kafe dhe pjeve të tjera të ftohta dhe njerëzit që konsumonin kafe ishin më social. Disa studime sugjerojnë nëse kafeja mund të zvogëloj e problemet ndryshme, edhe pse azjer nuk është të provuar ende. Një tjetër studim zbulojnë se gratë që pinë më shumë se 3 fil kafe në dit, e zvogëlojnë në rezikun e problemeve të tyre me 22% në raport me gratë që nuk konsumojnë kafe. U lëntimet ka në vërejtur se dy fil gjan kafe mund të bëjnë ndryshime për njerëzit që vuajnë nga ciroza, pra funksionit do bët i mëlqis. Një total për e nën studimesh me 430.000 pjesë marës u kombinua për të par efektin e kafeinës në mëlqi. Përfitime ishte sa ta që pinin kafe, kishin në shumë më shumë mbrojtin dhe i cirozës, veçanërisht atyre që konsumonin alkohol pavarësisht nëse jeni duke konsumuar një kafe të ngrohtë të, të nxehtë, por mund të përfitoni shumë prej vlerave të saj. Duhet të përfitoni nga konsumimi i kafes, por duhet të tregojnë edhe të kujdes me sasinë që zgjithni të konsumoni. Kafeina është një fakt një stimulua si sistemin nervor që ndror dhe i konsumuar me të pri mund të si edhe efekte negative në trupin tuaj. Përvecë ndikonë në sistemin nervor, duke e bërë të vështirë të flini gjumë, kafeina shkakton edhe varësi. Prandaj duhet të tregojeni të kujdesshëm me mënyrën se si zgjidhni të konsumoni kafe. Për të rritur, ne mund të menaxhojmë më mirë efektet e kafeinës, dhe në disa raste kafeina mund ja e të jetë dobi prurse për ne. Por efektet e kafeinës dhe të, të vegjëlit janë më të dukshme. Krahasuar me të rriturit, të vegjëlit dhe adoleshentët janë në përgjegjës dhe gjithashtu mund të dëmtoj në organizmin e tyre me përdorimin e kafes. Dë arsye kryesore përse kafeja është të dëmshme në këtë grup mosh, është të se shkakton problemet të ndryshme dhe qërgullimet të zemrës, gjithashtu edhe probleme me gjumin. Dërprerja e gjumit është veçanërisht e përdicueshme, pasi trupa dhe mendjet janë duke zhvilluar dhe kanë nevoj për gjum të mjaftueshën. Përveç kësaj, edhe dozat të vogla të kafeinës, mund të kene efekte të rakhjeve të zemrës dhe presionit të gjaku tuaj. Duhet të tregojni të kujdeshëm edhe me përdorimin e kafes në cilin domos që mund t'jeni. Të primi me kafen mund të si edhe dozat të larta të dëmeve në shëndetin tuaj, prendaj nuk duhet të konsumoni më shumë se 2 ose 3 fil në di. Informacione në këtë video ka në përqedhim të plotësojnë të mos zvëndësoj në këshillat nga mjeku juaj ose ofru e si kujdesit shëndetësor, me nuk ka në përqëllim të mbullojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prakjen dërveprimet ose efektet negative të kafes në shëndet. Pasit ta dëgjonit këtë video, dë juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miq të tu.